Eksportet gjermane u rritën më shumë se parashikimet e bëra në muajin prill, pasi ekonomia më e madhe e Europës u mbështet në tregtin me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe zonën e euros, duke u rrimë më këmbur nga pasojat fillestare të luftës në Ukrainë. Të dhënat u konfirmuan nga qeveria gjermane. Zyra Federale e Statistikave raportoi se eksportet u rritën me 4.4% në krahasim me muajin e kaluar, pothuajse 3 fish i rritjes për 1.5% të parashikuar nga ekonomistët në një sondazh të publikuar nga agjencia e lajmeve Reuters. Në mars, eksportet kishin rënë me 3%. Nxitja për ekonominë gjermane të drejtuar nga eksporti erdhi pavarësisht nga kolapsi në tregtinë me Rusinë gjatë muajve të fundit për shkak të sanksioneve të rënda të vendosura nga Perëndimi në një përpjekje për të ndeshkuar Moskën për pushtimin e Ukrainës. Eksportet nga Gjermania në Rusi ranë me 10% në prill, pasi ranë me 60% në mars, sipas të dhënave të zyrës së statistikave. Importet gjithashtu u rritën më shumë se sa pritej në prill, me 3.1% pas një rritje prej 3.2% në mars. Ekonomistët gjermani cilësojnë këto të dhëna si një surprizë e këndshme. Sipas tyre, eksportet gjermane kanë sfiduar ndërprerjen e zinxhirit të furnizimit dhe ndikimit ekonomik të luftës në Ukrainë, të paktën tani për tani. Megjithatë, dhoma e industrisë dhe tregtisë paralajmëruan se rritja mund të zgjas pak. Shefi i tregtisë së jashtme në vend u shpreh se motori i eksportit po gërryhet vazhdimisht. Ai shtoi se rritja në muajin prill ndodh vetëm për shkak të rritjes së çmimeve në eksporte, të cilat në fakt kishin rënë në terma real. Ai parashikoi se eksportet gjermane do të bllokohen gjatë këtij viti.